Kaj e gëtë? Kjo është me shkollë. Qësh u gjedë në me thonë atila? Po dhe unë e te kena mujtë më gjinë më. Në rrugë e... Po unë e qatë notë ku më kalunë nga qanis, ja ku jam, pëse unë e nuk shkoj jam atosë në rrugë. Në Kosovë, që au policia... Po s'ki drejt me bajtarmë, di, Halil, a ki drejt me bajtarmë? Nëse do aplikon... Shara ne mirë, a ka në regrutet, po me dhej, ushtarët e FSK-s drejt me manifestuar në publika jo. Shara ne pizza. Kur s'jam të uniformuar, kur s'jam të tyrë. Ajo, Halil, në hardkur në kohor, avokat, të zhvillime më djeshme në veri. Mas poj, nishtë në pej, talon e qarë turma festive dhe turma linquse. Që kjo është elementi për mu e qëndësor. Halil, po të kalëzaj saj përket procedurës penale. Nuk është e rëndësishme ndalë ata me festua jo. E rëndësishme është a vërtëtohet që ata e kanë sulmu të partë. Në aspektin ligjor, nëse po. Kanë, nëse në gjithmonë po thojmë, po marëm shembuj, se na nuk kena komë për tash edhe prokurorin mi vetë, edhe avokatin mi vetë, asionis së mëjtojnë e ka sulmu se ka sulmu. E din verzionin e të dëshimtit edhe din verzionin e palve dëmtume. Të pale dëmtume, ju thuhet aty në qenë plagosën. Tash për tash është gjithçka është fillim. Dhe një informatë e kanë kushtruar. Unë jam i bindur në 100% që nuk ka pas lidhje kë akt me politikën, këtë djalë ka kalu asajde. Ose unë i provokum, ose unë i rezikum se ata i qitë e televizorit të ishtë. Po fshënë i provokum avokat? Po, mirë, nuk janë... Po që ka taj nërë në ushtarët edhe një si speciale, mos mund i të provokum për varet, se nëse i kanë silë kereve, Në ambientin toksik që u kriju në Balkan, por ka sirë në Kosovë, mas një luftet mërshme, besoni njerës që një element fetar, ku sërbër në fest dhe ty në qojnë tre gishta, shumë shqiptar i kumni të dhonë po na provokojnë. Ajo është fest fetare, që qojnë tre gishta kanë simbol, tri një është. Në amën të atit të bilë dhe shpiritit shajtë. Ku gjësë ka në atë simbol. Aja është përshëndetje të një informatë. E po, a, unë shpovokim kë.